me ecurinë e zgjedhjeve jemi të kënaqur. Mendojmë që janë organizuar mirë, megjithëse që ka qenë ca procedura e ngatruar e zgjedhjeve dhe zgjedhësit e kanë priti për gjatë në vend votimi me nga 3-4 orë dhe kanë thonë shpeshherë se nuk ka ditë të gjenë qendrat e votimit dhe vend votimet, janë ngatruar dhe më thonë dokumentacioni dhe shumë zgjedhës kanë hequr dillë, kanë hequr dorë nga zgjedhës. Alianca për Ardhmërinë e Kosovës ka deklaruar me kohë se do të pranojë rezultatin e zgjedhjeve pavarësisht nga rezultati i tij, do të participojë në këshillat komunale varësisht nga, domethënë, nga përgjegjësia që i kanë dhënë elektorati. Ne do të përqojmë idet tona që janë në favor të përparimit shpejtuar të komunave dhëna dhe në favor të emancipimit Kosovës. Qëndrimi ynë parimor është që ne do të pranojmë rezultatin e zgjedhjeve nëse këtë e shpall si valid organizatori pra OSB-ja dhe unë miku. Ndërsa për vlerësimet për punën tonë dhe për punën e mëtejshme, sigurisht që duhet të kohë më vonë dhe të shfajnë.